dashur të leqikues, jemi kthyer në rubrikën e 5 të këtij emisioni. Kemi trajtuar kaq shumë tema interesante së bashku. Jemi live këtu në emisionin pozitiv, emisionin më cool, emisionin më I bukur I momentit. Në këtë rubrikë të 5, siç e dini dhe e keni mësuar tashmë ju që na keni ndjekur, edhe që jeni bërë ndjekës në fakt të rregullt të emisionit, trajtojmë vetëpërmirësimin. Është një temë shumë interesante për të trajtuar këtu në studio dhe që ju t'ju japim sigurisht këshilla të vlefshme për të vetëpërmirësuar çdo ditë, por në këtë rubrikë tani kemi zgjedhur të trajtojmë një temë interesante që është një në fakt një fjalim motivues nga William Hollis, ju e keni të shfaqur në ekran personazhin, ndoshta nuk e njihni, por fjalimi I tij motivues është shumë interesant në fakt për të motivuar sigurisht. Mirë. Cila është fjalia? Fjalim, është një fjalim, unë do ta lexoj në fakt dhe do ta komentojmë, po, do ta komentojmë së bashku. Veshtiresitë të bëjnë më të fortë. Imagjinoni nëse do të merrni çdo gjë që donit në çdo moment, do ishte pa kuptim, të drejtën. Pa veshtirësi, pa punë të fortë, pa sfida, disa më do thonë se kjo gjë do të ishte fantastike, mirë po ju do të ishte të dopët dhe kur diçka e rënd të kalon të netën, të uaj ju nuk do të dini si ta përballonit, sepse nuk keni kaluar asnjëherë në për diçka që do t'ju forconte. Je dakord me këtë fjalim? Ti Visar? Deri diku, jam dakord se nuk kam një problem që ti marrim gjërat shumë herë, në momentin që duam të marrim, po ajo që ka thënë kë kam përshtypjen I përket një pjesë të fëmijëve të këtyre familjeve shumë të pasura, të cilat me drejt, në fakt, I japin privilegje fëmijëve të tyre për të mos I vënë punojnë e tjerë e tjerë dhe pastaj ato ndeshën me aksidente rrugës. Edhe ashtu nuk duhet të mund, sepse e çaktivizon edhe aftësinë e njeriut për të luftuar aty ku duhet. Por nga ana tjetër, qëllimi në fakt është I mirë, sepse nuk ka pse të sforcohen njerëzit në moshat papërshtatshme për të bërë gjëra që do të vijë një kohë që sigurisht do t'i bëjnë. Prandaj është e diskutueshme kjo që thotë. Në fakt të përballet gjithkohës me sfida, me vështirësi, normalisht tashmë çdo person unë mendoj që gjatë gjithë jetës së tij të paktën kalon vështirësi, sfida dhe vështirësi, por në momentin që janë të shumta këto vështirësi, pastaj bëhen shumë të lodhshme për shëndetin mendor. No, ajo është kryesore, prandaj unë jam dakord me këtë politikë të këtyre familjeve të famshme. Megjithëse jo të tërë bëjmë kështu, ke shumë familje shumë pasura të cilat I kanë vënë fëmijët e tyre të punojnë më shumë të hershme, por ka disa që nuk I kanë vënë. Marrë të si e shëfë. Mirë, do vazhdojmë atë fjalimin, nuk mund të rritesh pa vështirësi, nuk mund të forcohesh në fakt para zëstuar ndaj diçka të fortë dhe pa sfiduar veten. Dhimbja është miku juaj, ndoshta jo për momentin, por për evolucionin e shpirtit, për përfitime afatgjata, për të qenë më të fortë, dhimbja është miku juaj. Pa, në disa raste justifikohet, disa tjera jo. Nëse nuk keni pasur dështime, nëse nuk keni pasur vështirësi dhe nëse nuk keni patur zhgënjime, nuk keni për të pasur fuqi, kurajo dhe mëshirë. Këto cilësi sigurohen nga dhimbja dhe vështirësi. Ju është dhënë dhimbje sepse jeni mjaftueshëm të fortë për ta përballuar. E në fakt thonë që Zoti ju jep vështirësi atyre njerëzve që janë mjaftueshëm të fortë për të përballuar. Ju është dhënë kjo jetë sepse jeni mjaftueshëm të fortë për ta jetuar, sepse jeni mjaftueshëm të fortë për të udhëtuar përmes saj dhe për të frymëzuar të tjerët. Ata do të shikojnë drejt teje dhe do të thonë ai ja doli ose ajo ja doli dhe unë kam fuqinë t'ja dal mbar. Po, kjo pjesa e shembujve vjen në momente të tjera pastaj se ne nuk nisemi që t'i japim shembull. Logjikisht, ne nisemi për t'i bërë ballë problematikave vetë. Shumë njerëz I bëjnë ballë në disa forma. Si që dhe kemi biseduar, unë nuk parashikoj njerëzit që në fakt nuk është e mirë nga anëshnetësore, po nuk I parashikoj njerëzit që përdorin substanca për t'i bërë ballë problemeve, se kështu në teori në tërë flasim dhe shumë e thjesht t'japim receta, t'japim mend, t'japim ide, ka thënë kështu, ka thënë ai ashtu, po realiteti është tjetër në shumë raste dhe kur gjendesh përballë problematikave, pak e vështirë që të vinë mend shpreh të këtij lloji, themun. Prandaj edhe ideja e kësaj themun është që mos parashikojmë. Mirë, vazhdojmë me të fjalimin që ka thënë
personi që kemi zgjedhur të trajtojmë këtu. Jeni më të fortë nga sa mendoni, keni mbijetuar çdo sfide deri tani dhe tani keni për të mbijetuar edhe çdo gjë që ju vjen. Por herën e ardhshme që do të përballeni me dhimbje, dua të kuptoni se ajo ju jepet për një arsye, pra për një mësim. Mund të jepet për t'ju bërë më të fortë, për t'ju bërë më të duruar, për të treguar shpirtin tuaj tek të tjerët, pra ekziston për herë një arsye, kështu që mos hiqni dorë. Keni një qëllim në këtë botë dhe keni për ta gjetur vetëm nëse sa vazhdoni të ecni dhe të vazhdoni të rriteni. Pjesa fundit, dakord jam. Vështirësitë tuaja janë një pjesë e historisë tuaj, vështirësitë tuaja ju kanë bërë persona që jeni sot, vështirësitë tuaja janë jeta juaj, vështirësitë tuaja janë dhurata për ju, dhe disa njerëz i shohin vështirësitë si diçka të keqe, por ata do të jenë dhuratë që bota do t'i dashurojë. Askush nuk do të dëgjojë historitë dikujt që ju dha gjithçka, njerëzit duan të dëgjojnë sigurisht historitë e meshkujve dhe femrave që përballuan gjithashtu dhimbje dhe i kthyen vështirësitë në një dhuratë. Doni që njerëzit të ndjejnë keqardhje dhe për ju, apo doni që njerëzit ju shohin të shohin drejt jush, a doni të jeni legjenda, sepse legjendat lindin në oborrin e vështirësive. Frika është si një film plot fantazi, por realiteti është një vështirësi, kështu që merrni vështirësi dhe ndryshojni realitetin tuaj. Sa herë keni menduar se vështirësit po ju pengonin në fakt të ecni përpara, aq herë do ta kuptoni se në fakt ata po ju japin fuqinë të ecni përpara. Unë jam kurios të di çfarë vështirësish ka pasur ky që flet kështu dhe sa i ka teorike dhe sa i ka me shembuj praktik të jetës ti. Se mund të ketë edhe teorike, se teorike që edhe kur i ke me shembuj të tjerëve. Kur i ke vetë janë gjëra të tjera. Ky status i legjendës, dikush e do, dikush e do, pastaj kjo njerëzit duhen të dëgjojnë histori duket pak si fjali akademike, ne nuk jemi duke dhënë leksion studentëve, ku studentët duhen të dëgjojnë X leksion nga pedagogu. Ajo është përfitim që vjen qoftë se, por nuk është qëllimi aty. Në fakt, këto fjalime janë bën nga shumë të famshëm në përbot, dhe unë mendoj që janë shumë të vlefshme, dhe të gjithë këta personazhe, si që pam edhe tani William Wallace, unë mendoj dhe besoj sigurisht që ka nga jeta e tij personale, dhe jam shumë pro në fakt të kaluarit të vështërsive, deri në atë pikë që mos të jenë shumë të loshme që të shkaktojnë probleme mendore, por... Po, ajo pika është ajo pjesë problematike. Realisht vështërsit të bëjnë më të fort dhe të bëjnë që pas disa kosh, pasaj do t'i kalosh, do t'i rikujtosh në fakt me shaka, sepse do t'i kesh kaluar, por që të kam bërë të arrish aty ku jeni sot. Kështu që çdo njëri që ka kaluar dhe po kalon vështërsi, të mos dërzohet sepse në fund të fundit do t'ja blejë. Ok, që është të këndështrimi është kjo, unë mendoj që ne duhet jemi shumë konkret në fjali. Prap jam kurios di se si ka jetuar ky që thot këto fjali, ajo që thuhet i është e vërtet, deri diku se njerëzit kanë eksperienca dhe prej atyre bëhen motivues dhe flasin, por jo të tërë kanë kështu. Ke një pjesë edhe që i kanë thjesht teorike, ke një pjesë që i kanë përqitur video YouTube-it ose përqitur libra. Shikuna shumë ekonomistëve cilë bëjnë libra, por nuk kanë hapur asë njerë biznesin e vetë dhe flasin se si duhet bërë biznes. Kemi në fakt edhe një komedian që unë e kam qef, që është Steve Harvey, që është shumë interesant në fakt për videot e tij motivuese, kështu që okay, qëndron edhe që ka shumë persona që e bëjnë për arsye të shikimeve, por shumë prej tyre janë të vërtetë. Jo, unë jam shumë dakord me idenë për të fituar lek, nuk ka asnjë problem, ai ka gjetur atë rrugë për të fituar dhe shumë mirë bën që fiton lek ashtu. Kushdo që të jetë, por ideja është që njerëzit kur janë në vështirësi shumë herë nuk duan fjalit të përsëritur shumë shpesh. Por një fjalë edhe mund t'i motivojë, a? Po, sigurisht një fjalë, po jo, se fillojnë të bëhen njëta fjali sinonimike, bëhen edhe një paragrafi dhe bëhen shumë lodhëse pastaj. Ideja është mos bëhen lodhëse, ideja është që njerëzit kur kanë vështirësi të kenë ku të përplasen edhe të flasin për probleme konkrete, po, edhe të kërkojnë zgjidhje konkrete. Pase këta janë këshu patërica anësore këta pjesët e këtyre që motivojnë, sepse nuk ka një marrëdhënie midis ti e shef videon nga larg dhe nuk ke komunikim me atë video në cilit po shef, ose lexojnë libër por nuk ke komunikim me shkrimtarin. Sigurt ke komunikim me shkrimtarin, është situatë komplet tjetër. Mirë, kjo ishte edhe pjesa që donim të trajtonim ju në
me ju në këtë pjesë të emisionit. Shpresojmë që t'ju kemi motivuar dhe sigurisht mos të dorëzoni dhe vështirësive që ju hasni, sepse sigurisht në unë jam e besimit që do ja blejnë, dhe të mos hiqni dorë nga ato ëndrat dhe dëshira që keni. Mirë, ne do shkëputem për një hapësir të shkurtër publicitare, ku do rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit me një temë të bukur, kështu që qëndroni me ne.